Kalzoj të vërtetën në vlog, kalzoj, do me post pëlqen për mua, vazhdojmë. Nëse jo, atëherë vazhdon ju dy. Unë s'ju prish punë asnjëherë. Po as më po. Vendosu ta shtin, o me mua o me njënën, me dy nuk ban. E keni shtit djalin mes dy zjarrësh. Jo, ky le ta kalzoj të vërtetën. Jo, ai ndan muhabetin, nuk e se kemi shtit. Unë nuk pregna, nëse ka pëlqen për Inesën le të vazhdon. Po nëse jo, atëherë ta di, unë mos më stu e pritja. Ta pranoj e nas. Së shpejt jelon mrena. Bravo, bravo. Unë mrena ti jashtë. Sa e madhe, atë të kesh e vla jo ti. Qa me bos, më duke që s'ki shpi për atë arsye të nëjnë mrena, zemër, nuk e di. Sa atë s'ki shpi kur të vesh këto, a? Jo, zemër, në shpijen e kam, që qërë zotit. Jo, në shpijen e kam, të në të zotit nga. Në e kam shpijen, shko pa guje të qironë, së në shpijen e kam, shko pijen. Unë e kam, banesë në një jes, kam qironë. Rinesa, vetëm pak, se mi tu ita shëm personalje, që ka do ashtë me thonë me këto atë s'ki shpi që porën këto? Po dhe, që dy sezona është. I dytë sezon. Kjo bile nuk dol, herën në shkute, familia vetë, me punon dhe vetë. A është mirë, që e të rrënqë aty? Se e të kërku, se e të kërku të me hi, Mira? Jam të kërku vesh për një arsye të emën. Për qëfar arsye? Po dhjetë. Do famë, pra ndaj. A i bjen kjo që edhe ti nuk i shpi? Jo, në shpi e kam, shëqërë zotë. Po se i thua sa i s'ke shpi, fjallë e cikë? Jam dhe familja, nuk t'ja direkt të mena. Po luftu për familje me familjen e vetë? Kjo zë një ushë o rëndosh me po familje me familje. O jo me do flasë unë, si, më më në të folë, se në ti do flasë. Pleves, pleves, ta diskutojnë pak. 18 është ajo. Po punë modhe, qa di jo në zëna jo vlo. E dim qa dhe në ti, me djerë. Normal, je ke mërë zanotin të me dhe ti, po qa në bësë pëtë hejtë. Jo, në zanotin të në halo, si ku mi ishtë sa të pëtë. Jo, ka një shtrat, ka një shtrat Andreja dhe plus borde. Ja. T'ka një shtrat zemra, për do me po vetën. O, Andrea, mos e ullë kogën la, tani, gri e kogën vetën. Je pizidhje mua betit, Allah, se e qunë. Personale, që se ka dikush personale që ka është shpia, që ka është dera, pa marë parasysh, kur i kom hiu në e mira Rinesës shtrat, ti... A me nëve që i me ndonë djemë dhe shtratin, apo që është punë e këto? Ska po ullë, jam beqa të e dhe... Për nuk është një që është kom shumë respekt, ma shumë për këto se sa për që di e kom të një shoqë ose dikon një jashtë. Jo më shtri ati shembëll edhe kaqë. Ta shë e mërë ti të shtrati... O bardh, nga më një sekundë. A kupën fjallën shtrati? Nga më besh një sekundë. Po s'kom që me nguti kur ta... Du, A ka të bëjt diçka ma thellë, apo thjesht për Andrejan po bëhet kjo tash?